Mirë, uh, do doja në faktë ndalesha tek një lajmë i fundit sa i takon gjëndje së Jorgo Goros, i cili duket se ka probleme shëndetësore dhe shtruar në spitalin e Burgut ditën e djeshme. Gjë këkoja ka rikonfirmuar ditën e djeshme masën për uh, arestin me burg të Jorgo Goros, por si pas burimeve, Goro vetëm pak qaste më parë ka shfaqur probleme kardiake dhe për këta rësue është truar në spitalin e uh, burgut. Do do janë, këto janë në pamjen fakt që duhet thënë janë të vjetra, që të kuptohemi, teksa kësa lajmi fundit ka të bëj me uh, mënyrën se si ka shfaqur probleme shëndetësore i shkretari i bashkisë e himarës e cili sot u bëmë e dje edhe letra ku uh, bënte informacionin duke dhenë dorheqen nga detyra sekretari bashkisë së Himarës, ditën e djeshme ati është rikonfirmuar masa e arrestit, masa e sigurisë pra të arrestit me burku, do të gjukohet në gjëndje arresti. Sot ka shfaqëshu probleme shëndetësore dhe është dërguar me urgjensë në spital pas shfaqëshu së problemeve kardiake. Mirë, shumë pak sekonda publicitet, do të kësemi për sëri bashku, do t'jem në studio me Zotin Basir Qallaku për diskutuar për rastin e Zotit Jorgogoro dhe jo vetë.